Dhe për më tepër, tashmë që do të zbatohet edhe 41 bisi, i cili ka qenë i shtyrë edhe për shkak të tërmetit të 26 nëntorit, do të ketë një rritje të masave të shtuara për subjekte kriminale me rrezikshmëri të lartë. E njëta situatë ka qenë dhe për shërbimin e provës, të cilët pavarësisht se nuk janë decisiv vendimarrës në vendimarrjet e gjyqtarëve, përsa i përket vendimeve të dënimeve alternative apo lirimeve kusht, kanë qenë pikërisht disa masa tjera administrative, ku po gjithashtu dhe shërbimet e provës lokale, rajonale, nuk mund të çojnë raporte në gjykat përsa i përket mbështetjes apo jo të dënimeve alternative, pa u miratuar nga drejtori i përgjithshëm shërbimit provës dhe nga Ministria e Drejtësisë për dënimet të cilat janë, për të dënuar të cilët janë dënuar mbi 15 vjet burg. Pra gjitha këto masa tregojnë që ne jemi të vendosur në luftën kundër kriminalitetit dhe KÇK-ja nuk është absolutisht në qeveri dhe qeveria po e lufton pikërisht gjithë ata të cilët edhe me vendime dhe me veprime po shkelin ligjin. Për sa i përket atyre pyetjes që nëse përfiton një person i cili është dënuar me vrasje, pavarësisht se ka ngelur 2 vjet burg, nuk përfiton absolutisht dhe aty janë vendosur kriteret ndaluese më të forta se çka pasur çdo lloj amnistie për burrat, me qëllim që subjekte kriminale mos përfitojnë nga amnistia as me ulje të dënimit dhe as me lirimin e tyre, pavarësisht se u kanë ngelur 2 vjet burg nga një dënim aq i rëndë që mund të kenë marrë nga gjykata. Dhe kategoritë e veprave penale të cilët nuk përfitojnë nga amnistia, kësaj herë janë shtuar duke përfshirë dhe ato vepra penale të reja të cilat kanë qenë pjesë e politikës qeverisë dhe kjo ka qenë arsye pse është ndryshuar kodi penal duke forcuar apo ashpërsuar politikën penale apo duke shtuar llojin e veprës penale. Prandaj edhe në rastin konkret, amnistia nuk ka qëllim as të uli mbi popullimin në burgje, pasi aktualisht ne nuk kemi mbi popullimin në burgje. Eurostati vërtet kanë nxjerrë disa shifra që kanë të bëjnë me faktin që në Shqipëri, Shqipëria renditet në rajon me numrin më të lartë para burgosë dënuar, por nuk kemi mbi kapacitet. Sot kemi 6100 vende si kapacitet në institucionet penitenciare, ku numri sot i mëngjesit i të dënuarit para burgosurve është 5351. Pra, për te fakti se si ka qenë politika penale, si kanë qenë vendimet e gjykatave, nuk lidhet me detyrat përgjegjësisht që ka Ministria e Drejtësisë apo Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve përsa i përket numrit dënuarve dhe paraburgosurve.